Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Përshëndetje të nderuar miq dhe dashamirës të Bono Podcast. Jemi në episodin e 11. Sigurisht kemi bërë mungesa për shkaq të arsyet ndryshme, po ta mendosh se është një nismë individuale ku bashkëpunëtorët e vetëm jeni ju të nderuar, që shpërndani videon, komentoni dhe bëni like. Me çrast do t'i kërkoja të gjitha tyre të cilët na ndjekin për herë të parë që nëse ky podcast ju duket interesant, mund t'i bëni subscribe që të mbetemi në kontakt dhe t'i shërbeni zgjerimit kanalit. Këto në fakt janë gjëra të vogla që mua në fakt më motivojnë për të vazhduar dhe më tej. Sot kemi një të ftuar interesant për nga profili me një projekt ambicios që do ta zbulojmë së bashku. Ai është miku im nga Prishtina, Galdim Ajeti. Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu. Galdim, faleminderit që morët pjesë në këtë podcast të cilin e udhëhequn. Aleikum salam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që më dha rastin me prezantu idenë e shtëpisë Urtesise live për herë të parë, domethënë te ju. Po kjo ishte kënaqësia ime në fakt, domethënë që të paktën le ta themi është ekskluzive për Bono Podcast. Miq të nderuar, Galdim Ajeti është i diplomuar në Institutin e Teknologjisë Rochester. Mirë e kam shiftuar këtë Rochester. Po, mirë. Rochester. Mirë se mundet edhe të bëjmë ndonjë kështu lapsus. Me përqendrim në politikat publike dhe menaxhim. Sikurse me minor në marrëdhëniet ndërkombëtare. Gjithashtu, Galdimi është studiues në fushën e arsimit për iniciativën për progres dhe në fushën kërkimore të institutit Edgard. Por ai gjithashtu ka qenë edhe këshilltari i klubit të tolerancës dhe klubit të shkencave sociale në RIT Kosovë. Sikurse ka marrë pjesë në projekte të financuar nga The Balkan Trust for Democracy, projekti i fondit gjerman Marshall. Kjo pak a shumë është një përmbledhje e një kurrikulumi të Galdimit, i cili është një kurrikulum shumë i pasur. Të interesuarit do me thënë nëse do të interesohen për backgroundin apo për aktivitetin e Galdimit, mundeni që të adresoheni atij në faqen e tij në Facebook, sikurse edhe në faqen të cilën ai e ka hapur për shtëpinë e Urtesisë. Galdim, ajo për të cilën miqtë e tu të njohin, mes tyre edhe unë, të shohin ty si të apasionuar, i përkushtuar rreth kulturës, historisë, filozofisë në përgjithësi, aspektit spiritual dhe përkushtimit fetar në veçanti. Dhe pyetja ime është për arsye që dëgjuesit apo se shikuesit të njihen me ty është se si ke arritur të mbrish në këtë stad, në kuptimin se a ka një lidhje akademike në kuptimin e backgroundit, e cili vjen si formë e trashëgimisë, edukimit familjar që të nxit në njërën anë, por nga ana tjetër le të themi për shembull është një nxitje transcendente fetare që të shtyn ty personalisht në këtë format kulturor i cili nuk paraqendet domethënë jo vetëm në kuadër të shtetit Kosovës, le të themi, si është një shtet i ri. Në fakt, por edhe në Shqipëri, le ta themi ashtu, meqense Shqipëria e ka një farë trashëgimie të arsimit e tjera të tjera, shumë e rada. Pra, cili a ka diçka që të nxit në këtë mes? Pra, është një edukim familjar, një shtysë e tillë, çfarë të lidh, domethënë me këtë lloj qasjet që të ka formuar ty si personalitet? Mirë, po, ka një background. Unë mas pari jam familjari akademik i Drizajetit. Po. I cili u konë një pej rikindazet fundit që merët. Për shembol, po dhe, babi im ka punuar i lindje, edhe ne kemi pas në prënsi, si njani nga prënarët, babi im e pas dekes e ti edhe në, të shtëpisë botuese libri shkollor, do të thoni më marr me tekstet shkollore, me libra të kohën. Po edhe kona e nanës, o nanën e kom nga Ferizaji,
edhe ata dojtë gjithmonë një marrë me histeri, me geografi. Njënë për dajalarëve të mi, ka qenë i vronë protestat e Tallatinitës, ka qenë pjesë e OMLK-s, Organizatës Nacional Shlirimtare Marksiste, Leninist, që ka posemin. O, të saj periudhë. Edhe kjo aspekti i me kuptu senet pak ma thellë, po e ka originën pej familjes. Pej që moj men vetës, do me thonë pej moshës të hershme, më ka interesu gjithmonë historia, më ka interesu civilizimet e lashta, më ka interesu pjesa e Eurazis, për shumë më thonë pej fillim, interesu më për tërqët, më ngëllt, për shamant, për gjermant, fiset gjermane, fiset slave, e gjithmonë më ka interesu me kontekstualizu që to, edhe me kontekstualizu Kuranin, kontekst historik. Për shembull, nëse Allah ka folë Kuran për Faraonin dhe Musën, më ka interesu me gjithë fakte historike që jo për me e argumentu ato që ka thënë Allah, në Allah bile, po më ka interesu me e qitë kontekst historik edhe me lidhë për shembull, që ka ndodhë në pjesë tjera të botës kur ka ndodhë në gjarja me Faraonin dhe Musaun. Edhe peja së i kohë këmë me ledzu të në kohën historitë të ndryshme, të brejve, edhe interakcionit që kam pas të brejt për shembol me grekt, dikimin e hebrejve të filozofia greke e tjera. Kur këmë fillu me ledzu në temën temat preferume që është historia islamit në Evropë, identiteti islam e Evropës, historia Andaluzis, islami në Sicili, në detin Mezdhe, është prej vitit 2009, e pa ta lexu një libër të Nasuf Bushatish, historia Andaluzis, ka qenë e libri, edhe më nuk jëmë dollë, deri sa e kum bo masterpiece, që shumë bo jëm profesionalizu në studimin e historisë Andaluzis e të islamit në Mezdhe, në Sicili e tjera. Po, se në fakt unë e harova të theksoj se ti e pjesmarë shumë konferenca dhe në panele që cilat kanë bëjnë me temat e historisë Andaluzis. Po, kom qenë edhe në Bosnë edhe Hercegovinë, një periudhë gjatë në Shkupë, ku marë pjesë në disa organizime, po dhe kom këgja trajnime, për shumë më gjemi certifikum për një ojën e konvivencjas në Andaluzi, konceptit të bashkëtesës fetare, e kom një certifikim, prej kur jam bëto manuskriptet e kishës Plasencias, do të thonë edhe kam një certifikim tjetër për historinë e periudhës kur është zbulu varri i Santiago Kapustelës, edhe sulmi që ka bë mensuri gjatë varrit. Konkretisht cili është ky për ata që cilët nuk e njohin? Është periudha Santiago Kapustela ka qenë vllau i Jezu Krishtit. Edhe kur është zbulu varri, muslimantë kanë zbulu varrin, ka qenë i var Haxhib Mensura e ka sulmu këtë varrin e Santiago Kapustelës edhe i ka poshtru një farfor me krishterët, një që ka dhënë fund konvivencias në Andaluzi. Si ka mundësi kjo, do më thënë, vllai i Jezu Krishtit, se kjo doli pak shumë si abiqme. Te krishterët, pretendojnë se Santiago Kapustela është vllau i Jezusit, Shën Gjemsi. Nga ana e nënës tij, apo si? Po, nuk e di si ç'është çfarë ka qenë, kjo është varri Shën Gjemsit. Krishterët e kanë si patron të Spanjës, për shkak se thonë në një betejë në rreth viteve 800, Santiago Kapustela është shfaqë në një betejë kundër muslimanëve dhe ju kanë nimu krishterëve me fituat betejë. Krishterët bin argumente, thonë e kemi pas Santiago Kapustelën. Edhe tani kjo është si patron i krishterëve Spanjës, që merë si mbrejtë si tyre. Edhe kur u zbulu varri tipe i muslimanëve, kjo Haxhib Mensuri ka qenë një populist, një sharlatan, që ka dasht me arritë që atë falë legitimimin politik për shkak se kështë e marë pushtetin ilegalisht,
E tani ka bo, dhe më thonë, keq përdërim të fejs për interesat tina personale, edhe ka sulmu një vend shejt krishterve. Po qka është me rëndësi, këto është se kësulm i ka unifiku krishtert e Spanjës, edhe pe asoj kohë ka njës rekonkuista. Ajo që është bashkimi Ferdinandit me... Po, ama shumë a herët është, kjo është shumë a herët. Sepse muslimanë kërë këshin marë Spanjën, këshin shku deri, komplet Spanjën këshin marë deri... O, deri në kufit e Francës. Për shumë, beteja në Marakat Bala du Shuheda, po. Që është beteja në Taurse dhe Portiers, 14 km largë Parisit, ku këshin hu pej Charles Martelit. Muslimanët e kanë pasë posedim edhe Zvicrën perëndimore, do më thonë, po këtë këto sulme që mbo, ka met pa e marë vetëm një pjesë ofër Asturias, malet Pelajo, ka qenë një kështjel e qujtur Kavadonga. Ata e ngonë do malësor, krishterë, që ka nejtë aty dhe, kur u bo sulmi i Santiago Kapustelës, që ta malësor të kanë fillu me rigrupu, edhe ka një sulme për veriut. Është vërtet se ky historiani francez Le Bon thot për betejën e dëshmorëve që quhet, domethënë ajo thot që në fakt nuk për francezët nuk do të ishte triumf, po do të ishte për turqar, për arsye se backgroundi i Andaluzisë sillte një kulturë shumë të lartë, të cilën francezët nuk e kishin. Ai thot domethënë që një ndacak i Andaluzisë dinte shkrim dhe lexim, ndërkohë që mbretërit apo kontët e Francës nuk dinin të shkruanin as emrin e tyre, prandaj nuk është diçka për tu krenuar nga francezët kjo fitore betejës. Mas pari, ajo betejës ka qenë as betejë. Ajo ka qenë një tentim për plaçkitje e dështuar. Muslimanët që shku me plaçkitje diçka, edhe kanë dështuar plaçkitje. Nuk ka qenë betejë ushtarake. Po për shkak se ka qenë fitoria e parë kundër muslimanëve, edhe për shkak se kanë Charles Martelli, nipi i Karlit Madh, u bë madh. Normal, për shembull, Universiteti i Kordobës u kanë më njoftën në atë kohë. Po po. Është edhe Universiteti i Palermës, në Palermë në Sicili, kot muslimanëve që ka qenë universiteti më i njoftur në atë kohë. Në këtë periudhë që po folëm në Andaluzi, 14 kilometra kanë qenë të ndërtuar me ndriçim. Kur në Londër edhe në vendet evropiane mbushin me loç. Këtë mjeku kanë vrarë, po kupton se u kanë ndalume. Për mrekullinë e Andaluzisë, shpresoj që më bëni podcast të veçantë. Patjetër. Mi tregu mrekullitë e Andaluzisë, kur kum lexu për Andaluzinë. Ishte thjesht një degëzim i këtij podcasti, duke ditë domethënë që jo vetëm që ja pasionant, po ke edhe një uri shumë të mëdha për arsye se historia e Andaluzisë, kultura e saj, dashje pa dashje, është si thua e lënë më njan, pak a shumë si në harres, kur e dim domethënë që është burimi i Evropës moderne, që aty lind domethënë i Evropës moderne. Kur e kum lexu më së pari për Andaluzinë, kum fillu me qajt. Që drejt e tregoj për shkak të asoj që kum pas, asoj legacy që e kam pas musliman në Andaluzi, pej fillimi, do më thonë kur ndërto Gjamia Kërdobës, të cilën në këm në logën e shpis Turcis, kolonat e Gjamis Kërdobës, për këtë aspekt jam shumë i lidhën me Andaluzin. Gjamin në Kërdobës e ka ndërtu Abdurrahmani par, e dahil, ai që kishte ikë pas masakrës të abasetve që kam bërë me vetë vërën 750, edhe kë e kështë në poshtë Charles Martelin, Karlin e Madhë, Charlemagne-in. Betej, edhe Charlemagne-i ja ka ofru vajzën e vetë për gru kë ka refuzu. Dhe më dhëmë, që si pushteti ka pas Abdurrahmani parë. Po ne se këto vazhdojmë, dhe më dhëmë, me një podcast tjetër nëse organizumë që më së marë ku për me prezentu projektin. Jo pa dashje kalova tek kultura e Andaluzisë apo këto perlat e Andaluzisë për të kaluar, domethënë nga krahu perëndimor i botës islame për të kaluar te krahu lindor i botës islame.
përpara se të përpara se të drejtoj pyetje rreth interesit për temën që po flasim, më lejo që të kem një background për të kuptuar një farë ideje se për çfarë bëhet fjalë. Bayt el-Hikmah, i njohur gjithashtu si Shtëpia e Urtisë, një qendër kryesore intelektuale gjatë epokës art islamike, e themeluar në shekullin e 8 në Bagdad, gjatë periudës së Halifit Me'mun. Shërbeu si një institucion kyç për përkthimin dhe ruajtjen e njohurive, përfshirë veprat nga qytetërimet e lashta greke, perse, indiane e tjera kështu me radhë, deri me pushtimin e mongolëve në vitin 1258 që shkatroi këtë institucion kaq madhështor për mbar njerëzimin. Figurat eminente të Bayt el-Hikmah mund përmendim disa më kryesorët, cilët janë el-Khawarizmi, el-Kindi, Ibn Ishaku, Farabi, Ibn Qurra. Në rastin e Galdim Ajetit, këtu po flasim për një projekt ambicioz, një lëvizje kulturore shqiptare, gjithë përfshirëse, i cili synon në via të trasha, dhe ta themin via të trasha për ta zbuluar hap pas hapi, të rigjeneroj motorët e inteligjencës shqiptare. Tani, Galdim, Shtëpia e Urtisë, si projekt ambicios, një lëvizje kulturore shqiptare, çfarë të ka frymzuar të filloni këtë projekt dhe si mund ta lidhësh këtë me Bayt el-Hikmah, e cila në origjinën e saj vjen nga shekulli 8 dhe ti vjen po me të njëjtën qasje, le ta themi, të paktën fillimisht si emërtim. Pra, çfarë ishte ky lloj frymëzimi te ty? Për me fillu, pa ka shumë me fol për Bayt el-Hikmah, kisha dashur me bë dhe një shpjegim pak më detajizum për Bayt el-Hikmah. Për shkak se hinë pak në hak, Bayt el-Hikmah originale. Në kohën e Bizantit, domethënë perandori Zeno e kishte mbyllur shkollën e Hipokratit. Shkolla e Hipokratit në atë kohë ishte e njoftën se nestorianët studionin në shkollën e Hipokratit. Nestorianët janë kohën një sekt krishter, si më thonë më të zilit të muslimat. Po ashtu ishte mbyllur edhe shkolla Aleksandris, ku studioi shkolla Athinës, filozofia Aristotelit e Platonit, pe një perandori nuk po më kujtohet tash emri, edhe ishte djegur biblioteka e Aleksandris në Egjipt. Krejt këta nestorian, kjo inteligjenca Bizantit, ishte largu pej perandoris Bizantine, kishte shku në Gjundi Shapur. Gjundi Shapuri ka qenë në perandorin Sasanite, në Iran. Kur muslimanët e shliruan pas betejës Kadisijës, perandorin Sasanite, po muslimanët edhe njerë më ke në poshtë në perandorin Bizantine, atere këtë farë inteligencin, këtë farë korpusit të dijeve të nestorianëve, i morën fillimisht e me vetët Damask si këshiltar, si mjek, edhe kontribuën për ty në shumë. Por Bayt el-Hikmah, ideja Bayt el-Hikmah, mas fari përmenën dy persona që kanë kontribut në Bayt el-Hikmah. I pari është Harun al-Rashid, ajdo më thone ka fillu i pari Bayt el-Hikmah, edhe familja Bermankitve, Burmankit, ka qenë Ebu Jahja el-Burmankiti, një familje elitare persiane, me prejardje sjarputiste edhe budiste, të zhete këshin pranu islamin, edhe ishin... Pre me gjuzve. Po, ishin dhe më thonë elita kulturore asojkohen për andërim Bizantine që këshin ndihmu abasitve marën pushtet. Prej të parit të Safa, dhe të Ebu Gjafer el-Mansur, dhe të Harun al-Rashid. Ma njoftën i tyre ishte Ebu Jahja el-Burmankidi. Kjo familje
intelektuale, elitore, në betejë në vitin 751 pas betejës Talosit, kur zinën rob dy kinez, rob kinez, edhe pej ty në mirët ideja e përpilimit të letrës, formimit fabrikave të letrës, kjo familje ka themelu. Me themelimin e këty në fabrikave të letrës, ka ardhë ideja edhe të Bayt el-Hikmah. Njerë ka një si Darul Hikme, si Dera Urtis, më pas taj ka dalë të Bayt el-Hikmah. Qka u konë ideja Bayt el-Hikmah? Musliman në të ku kam pas nevoj me ditë ku është drejtimi qabës. Mm-hmm. Qysh mja bo anijet për me zjetë drejtimin më orientu në deti. Qysh me zjetë kohën kur është dreka, sabahi, akshomi, edhe për mi i zbulu këtë dije kam fillu përkthimet të teksteve nga grekët e lashtë, për shumë njëm përkthy veprat e Platonit, Aristotelit, Galenit, jem përty dijet... Nësish nga Ibn Ishaku. Po, Ibn Ishaku, ka qenë... Ibn Kurran. Ebu Havarizmi, për shembull, ka qenë një figur që aje është, dhe më thonë, superstar, aje shining star, aje... Po, bides Ibn Kurran, Ibn Kurran për kuriozitet, vjen nga një familje e cila ishte Sabaie, po, si tush pasarse e traditës ja e më gjon pak zojt, Jahjas, profetit Jahja. Ata janë, domethën, gjundi Shapurit. Shkolla po, gjundi Shapurit është. Po, që ky njëte qoftë gjuhën aramaike, tasaj kohë qoftë gjuhën greke, sepse i përkiste periudës helenistike, do në preardhje e tit, periudës helenistike, qoftë edhe gjuhën arabe në mënyrë fluide dhe persën në mënyrë fluide. Një person që du të më përmend Bayt el-Hikmah është më thonë Elon Musk i asoj kohë, Ethan, Benu Ethan. A i ka qenë një studiu që ka bo kamera obskura dhe ka zbulu koncept në kamerës. Tam një përkëthim du më thonë që ku mbo për Bayt el-Hikmah, po ashtu një figur interesante kësaj periudhë është Al-Biruni. Një shumë i mirë i pari që ka folë për comparative religion. Kjo ka qenë një shumë i mirë sanskrishtës, po ka pas që Bayt el-Hikmah ka qenë një shtëpi. Duhet kuptojmë që bëhet fjalë për shekuj tëra, do më dhe nga shekulli 8 deri në 1250, le ta themi, kështu të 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 Kjo ka qenë një shtëpi ku qesat i ka pas Harun Rashidi, po dijet nuk i kanë bo vish musliman, ka pas atë krishterë, sigurisht, ka pas edhe hebrej, ka pas edhe që e përmene Sabein, ka pas e krejt që të farë idejnë se muslimant e mërën konceptin e bashkjetesis, që përdojna me përmen lidhje me bashkjetesin tonë, dhe rëfetare. Këta e gjetën dhe më thoni farë mënyre që është me bashkjetu. Hajde, përkthejmë dije shkencore për të mirë të botës, për të mirë të komunitetit. Njerëzimit. Edhe të njerëzimit, i largojmë, dhe më thonë, ato ndasit, edhe po kontribojnë. E këto, dhe më thonë, lindë ideja, karahasimi, qysh ne, me tri fe, Kosovë dhe Shqipni, dhe në trojtë shqiptare komplet, me mujtë, me i te kalu dalimet edhe me kontribu diçka për njerëzimin. A kuptan? Jo vetëm këto tri fe, po dhe dalimet ideologjike që kemi, hajde të bëjmë bashkë, edhe të mirë me inovacion, me përkthim, me dije, me shkencë, me kulturë, të kalojmë dalimet, edhe të kontribuojmë për të mirën e vendit. Pra, për ta theksu, Bayt el-Hikmah nuk është se lidhet specifikisht vetëm me kulturën islame, le të themi. Jo, po ka është më gjerë se sa... Është universale. Po. Në atë kohë do të thonë, jo vetëm në atë kohë, po edhe shtëpia urti e urtësisë. Si projekti ambicioz i joti, si lëvizja kulturore. Do të thonë, Bagdadi asaj kohe ka qenë metropoli botënore. Në metropol do të thonë ka kultura ndryshme. Do të thonë aty është koncepti diçka shumë e lartë, një varë civilizimi shumë i lartë. Po rikthehemi te Bayt el-Hikmah dhe ideja që është për Bayt el-Hikmah në shtëpinë e urtësisë tek ne. Ideja Bayt el-Hikmah apo shtëpisë urtësisë ka nisë prej
nevojës për me pas një kuptim pak më të lartë akademik tek musliman tek ne, po dhe tek vendi jonë përgjithsisht. Unë fillova një far kohë me marë, ishte shra njerës, u mërshin vetëm me kriptovaluta, u mërshin me qështje materiale, kur gjëtë thella, po kuptan. Edhe pashtë në vëshme që dut me si një far levize kulturore, që me ishty njerës, me mëndu pak ma thellë, me pas një far qase pak ma ndryshën bi botën, bi venin, u mërshin të më thonë vetëm me do tema shumë thjeshta, apo kupton, edhe filloi si do tema shumë për çorje banale me njerëz me ide ndryshme. Jo, ti shef edhe sot e kësaj ditë, do më thonë që njerëzit për çështjet papajtueshmërisë munden të ofendohen nga koka deri te këmbët. Edhe pas rastit Boinskës që kanë veri, e pas që shteti sërbë mëndët me përdojë që të ndasit për me fillu një kampojnë për qështë të tyne. E thash, pse mës me qenë na, une mas pari, edhe shukët e me dhe profët e tjerë, që dalimet me i shkurtu edhe me i afru njerës që me kontribu për venin tonë edhe me kriju qatë living together, qatë konvivencja në Andaluzi, edhe që të Bayt El-Hikmah, që na me i te kalu dalimet, edhe përmes një ideje pak më të lartë, qoftë inovacion, qoftë përkthim, qoftë kultur, qoftë art, pa marë parasysh e qëfare, të kontribuim për venin tonë. Kjo konë. Qëka do më thonë Shtepia Urtesisë për mu? Unë po du do më thonë me theksu, që ideja Shtepisë Urtesisë nuk është për me tregu legacy të civilizimit islam. A i boni kështot, kjo arriti këtë, po për me pas dijet e prekshme, konkrete, të aplikushme, nga dijet që na kalon pararësit ton musliman, edhe ato mi apliku në kontekstin të cilin përjetojmë ne tash. Do me thonë, qysh me arritna, që ato dije me apliku në kohën që përjetojmë, kontekstin që përjetojmë. Qysh me apliku urtit, edhe dijet intelektuale, shkencore, edhe fetare, që i kam pas musliman në kohën tonë, edhe me i bazu ato me nevoja që kemi ne. Ideja është që me si një levizje kulturore, si ku levizja senusite, Libi që kohën, levizja al-murabitonve, levizja al-muahidonve, sepse gjithmonë lëvizjet e suksesshme kanë fillu pej poshtë nalt. Edhe këto janë lëvizjet që janë më të vështira, sepse për me e sqaru një të mirë për komunitetin tënë, është shumë vështirë, ka shumë paragjykime. Për me bo këto, unë e kum e qitë së pari tri kushte të cilat janë të pathyshme. Kush do me rrugtu në rrugën tem, janë tri kushte të cilat i ka Shtepia Urtesisë. E para, nuk do tjetë parti politike. Të gjithë janë të mirë se ardhën, mu bashku këtë falë levizet e. E dyta, paret, pasuria nuk do vjen pej vendeve jashtë Kosovës, jashtë Shqiptarisë. Nuk do ketë pare pej Saudisë, pej Amerikanëve, pej të gjë. Paret do i bëj o në vetë, pej bizniseve që i kam. Edhe treta, ky projekt ka me qenë vakuf. Nuk ka me trashegu kërkush as djali em, që i ka 60 e kur të rritët, ka me qenë vakuf për qitë komunitet. Qysh e ku me ndu hapin e parë? Hapi parë ka qenë... Aty desha të pyse, do më cilat janë sfidat më dha që pret ti që të përballesh me këta? Do më thonë, ti mendon një hap mi po përballesh me një sfid në të njëjtën kohë. A mund ta paralizosh hapin e hapet e projekteve? Domethënë, vendosësh hapat e projekteve në njërin krah dhe sfidat cilat kanë këto hapat në krahun tjetër. Për ta para se mi marr për me tregu çka për me konkretizuar idenë që akumbo detash me projektin tëm.
gjithmonë kur të kish një projekt, sa do qofta i madha apo i vogël, fillon të ndërru. Ndërën për diçka, së të pëlqen diçka, edhe më ndërru ato, edhe fillon në ndërën. Për shembul, kur e ka shujt veprën me dinetul Fadile, Farabiu, qyteti vërtetëshëm, kur ai tregon domethënë një qytet i vërtetëshëm ideal, ne do të me ditë kontekstin ku ka jetu. Konteksti ku ka jetu Farabiu ka qenë periudha pushtimeve Buvejhidve që kanë bo Bagdadit. Ka qenë ku e një lufteve civile të jashtëzakonshme, ka pas shkatrime të mëdha. Farabiu e ka pas shok të ngushtë një nga liderët e Buvejhidve, Sejfu Dawle. Sejfu Dawle, po. Lideri Hamedanit, i cili ka qenë person që ka dhosh dijen edhe shkencën, nuk ka qenë i dhëmshëm, edhe ka ofru bibliotekën edhe para Farabiut për me marrë qatë dijet e tina ku ka shkuj 28 shkenca. Po ashtu ka qenë kompozitor. Po va, ishte muzikolog. Farabiu ishte edhe quaj mësusi dytë pas Aristotelit. Ka qenë do më thonë edhe neoplatonist, edhe me shashion do më thonë peripatetik nëzënësi Aristotelit, edhe i ka kritiku do më thonë ata dytë, njeri tipik elitar. Do më thonë, Farabiu ishte i kompletum në gjdo aspekt. Ka qenë edhe lider politik, ka qenë edhe artist, edhe filozof, gjithçka. Kush e lexon Medinatul Fadile me të vërtet fascinohet. Tash ti çfarë do të thon? Kur e kom nis këtë ide, normal që kom pas një ëndër ku ëndra jam u konë që komuniteti musliman të ne, kur bisedohet për të, për shembul, me bisedu për një komunitet që është sikuraj yli që shëndrit. Kur fol për komunitetin musliman, se Islami për çka orë? Islami ka orë në nëzirë njërës për e rësirave në dritë. I largu për ngushtis dynjos në gjësit e ahiret. Që është që a kina mësu për hëgjallarve, për imave. Nuk ka orë Islami me qenë streha e fundit e maskareve. Po ka qenë dhe orë mu konë first choice, zidhja parë. A vëpëtën? Edhe dikush e ka për obligim, që shëdim për dijeve që ka farzajnë, farzki faje, kur e shesh i kërkërës për mirët me këtë punë, e posh, u ktheva ka vete em, qka mëj me kontribu për komunitetin të em, e posh historinë, kush e një ma mirë Bayt El-Hikmah, e posh vetën, se kërkërës nuk fletë s'ke për to, kush e një ma mirë historinë Andaluzis, e posh vetën, atere më kujtu, një historie pejgamberit a.s. në betejën e Hendekut. Kur dhe më thonë, tu gërmu, tu e qelë Hendekun, pejgamberit a.s. për më shënë ma të kazmën një gurit edhe po qëtë zidza gurit. Po thëtë, më shfaqen palatet e Damaskut, Siris. Palatet e bardhat Siris. Ata po që ditë në shokët e vetë. Po thëtë, më shfaqen edhe më bënën prunë mija, palatet e kuqet Persis, edhe me një dzitë tjetër dhe të mushfaqen palatet e Jemenit. Ata munafikat, ata që zbesojnë, ojnë që e të folë të nasë përmujna me shku dheri nevojën me bo. Dikon të po folë të për Sirije, për Damask. Për palatet, për superfuqit mëlaja. O, të po folë falëshpreje të. Te je bo me folë për kësi sene, se s'po ka tjera, për këpëtën, te u bone. Ta shti, po që ka ndodhi? Betejnë e Jermukut, për një me palatet e Sirisë e vëndurët muslimanve. Betej Kadisijës, palatet e Persisë, edhe Tjemenit. Zdo me thona i ka përjetu pejgamberi e Sinon këto shlirime, po vizionit ti ka pru pas ars që i kanë shliru për një me. Pra ndaj edhe në ato ondrat e mija, përshë që ka marrë një moment kur komuniteti musliman, po dhe komuniteti përgjithsi shqiptar, ka më qenë first choice, zidhja e parë. Ku kanë me qenë njerëz më të shkollum, më të dishëm, edhe njerëz që kanë me pru alternativa për vendin e tyne. Kanë me zidhë, dhe me thonë, pej një lomi
shqiptarin komplet, ka me qit në një nivel që për një me me qenë ylli vezulusa. Po, a nuk duket për shumë që në fillim duhet likujdu këta skeptikët, si tu ashtë këta munafikët cilët shofin, do me thanë, abe kush je ti, kje parasysh çka do bosh e tjere. Na, nëse shumë, historinë e pejgamberit islam shumon me këta skeptik, e shumë që ai i ka një rrugë komplet. Në fakt unë të pysë për me të nëzit me folë, nuk është. Po, që dhe për të regaj. Me këta është ideja që të ndërtojmë të erenë, të mos të sulmu djetërën. Se kur janis me sulmu djetërën, krejt energi të shkojnë që aty. Të doshtë me e ndërtu të erenë, kur shkojnë konsistencë, edhe këta skeptik të pasohen pas teje. Për shembul, kur të ndëgjojmë misterine Zahir Pajazitit, dhe ma shembul, një herojt komtar të qëtës, gjithë shqiptaris, operative të lapit. Son jam i ka zona e Gollakut, edhe Zahir Pajazitin gjithmonë e kom pas si zoti më shëroft. Lideri që ka marrë një hap të guxim shumë për me bu diçka në jetë. E shet që fillimisht këtë jënë konë skeptik ndaj ti. Kërkur si ka besu. Ose ta dëmja sharit, kërkur si ka besu. Levizë e më nuk është levizë u shtaroke, e dëmë po vishë për marë si shemë. E kuptoj, po. Bile kanë qeshë te, pa që është kunder Jugoslavis. Ej, ka kuptoj. Po sëtë ku jena, që ta e poshtë në Jugoslavina. A ti edhe. Ta lidera, du më thonë, pejtu Rusicës e Zahir Pajaziti, e Ademja Shari pe i prekazit. Edhe na, kjo është punë shumë e letësht, që s'kina me luftu na me armik, asti armik. Armik e kem vetën, i një rancën e kem. Pikrish. Po të rekon, që është ideja em që kom parashiku. Hopi por ka qenë me bo brendin, pas për gëj brendin. Brendi është kjo. Shpia orëcis e ka prej ardhin pej lindjes. Bagdadit. Mundesh me tregu edhe bluzën. Edhe bluzën. Që ti bëjmë një reklam. Po, bluza kja, Shtepia si kërë kolonat e gjamis Kordobë. Po, du me spjegu pak që të brendin. Kjo pjesa e Shtepis Turcis është lindja. Shpirti i jonë ka qenë lingja, se kemi islamin, ha? Mm-hmm. Pjesa nashme është kolonat e gjamis të Kordobës. Mbrojtja i jonë është perendimi, sepse na jena mes lingjës edhe perendimit. Ibrahim Kallën, një studius tërk, i cili tash e kalon aspekt në filozofisë u bo lideri shërbimit sekretur, a i thët, nuk jena na urë mes lingjës edhe perendimit, kur folë për të qimë. Po ma shumë hanë, edhe shpia orëcisë o ma shumë hanë se urë, sepse ne i marëm vlerat e lingjes, i përpunojmë kontekstin shqiptar, i marëm vlerat e perëndimit, i përpunojmë kontekstin shqiptar, ta ma në hanë, edhe e bojmë pjesën matë mirë për venin tonë. Tu mështë pra, këtë su... Këtu ti po fletë do me thëmë për një botë kuptim, islam, i cili duhet përpunohet në atë mënyrë që i përshtatet popullatës tonë, tjetuarit tonë, traditës tonë, autentike. Sigurisht me një background cilët vjen nga dietarët tonë shqiptarë të më pashëm. Po, për shembull, pse na mos më marr Hafiz Ali Korçën, edhe me përpunu dijen e tij çka ka folë tash. Po na mund na më marr edhe prej tjerëve dhe jo muslimanëve. Po mundet me marr edhe prej osmanologëve të cilët munden që t'i ndihmojnë jo vetëm nismës tënde, po t'i ndihmojnë në përgjithësi kulturës shqiptare të bibliotekave të Stambollit, për shkakun cilat janë autorët shqiptarë që kanë shkruar për aspektet ndryshme. Ne kemi pas edhe lëvizje që kanë shumë pozitive, për shembull lëvizja e pajtimeve të gjashëve. Po, Anton Çeta. Ai dy përveç Anton Çeta ka qenë edhe një imam. Atë i tres ka kruki që kanë bashkë një prefte një imam. Konvivencia. Pastaj koncepti kusur. Ka qenë lidhja e Prizrenit. Po du me dalë që është ideja jam. Ideja jam është përtej se një qendër kulturore edhe për këthimeve. Ideja jam është levizje kulturore, ku është gjithë përfise, kina me folë për civilizime dhe kulturë,
ku të gjithë janë të mirëseardhur. Të mirëseardhur. Hapja e parë, zyrja e parë ka më hap në qytetin që hap me bismillah. E kush është vendi që ka urti më të mëdha në Trojë shqiptare përveç se Gjakova? Mashallah. Hallën e Hadumit në qarshin e vjetër Gjakovës ka më hap për e të parë, dhe më nështë të pia Urtesisë. Më pas taj kena me vazhdu në Shkodër, të qendra tjetër intelektuale edhe e zhvillimit që konë në Trojë Shqiptare, duke përfundu në Dibër. Për një shkitë tri vendet, pej Kosovës, Shqipërisë dhe Iliriden, me te kalu kufit. Mm-hmm. Për shkak se Islami është për tej kufive, është tej nacional. Po për me shku ta shti pak, mi hap kom, sa shti argoni, e kemi dohëndisht për venin të tërë. Sigurisht. Edhe me përfundu në tri qendra tjera në Prishtinë, Shkupë dhe në Tiranë. Kjo është misioni që është të marrë, dhe më thonë, o të punu për këtë projekti. Po, më falë, Galdim, me që i përmonde, dhe më thonë, tre lokacione, si që janë Gjakova, Shkodra dhe edhe Dibra, sigurisht dhe më thonë, janë nga ajka e kulturës shqiptare, në fakt. Me tradit të hershme. Si planifikon të angazhosh komunitetit lokal në këtë projekt? Unë kom fillu me bisedu, vici në Gjakov, jemi rënë kontakt në komunitetit lokale. Jem të bisedu të në kohën të shpjegu i den. Në Shkodër edhe në Dibës kemi fillu me disa intelektual, caktum të asojane, përshar me ty, me profesorin Besnik Sinani, që përshëndesim me disa nga misafirët e tutë që ke pas në podcast, me disa këm bisedu edhe ma në detaje, me disa pres me bisedu, po është që ke fryma, për shembull, dhe Institutit Konaku. Po, Instituti Konaku, po nga doktor Besnik Sinani që është, po më përmon për shembull dhe Qendra për Dokumentimin e Kulturës Islame, drejtuar nga Hoxha Sajmir Ismaili. Po, gjithë se e harrova me përmen, dhe më thonë që kjo frym, po, se cilë e ka, dhe më thonë, drejtim që sheshe, po, ne kemi pas bashkunim, gjithë se me... Pa tjene, bashkunim e shërënësishëm. Unë kum fillu bashkunim me Bashkinë Islame të Kosovës, kemi bisedu veç hapat e parë, kemi me pas edhe me Institutin Albanologjik, ku dihet se themelusi Institutit Albanologjik ka qenë familjari im akademik i Drezajetit, edhe qësësi që Institutit Albanologjik kemi pas bashkunim e ta, edhe kemi njës, dhe më thonë, bisedimet me figurat caktume në këto falë lokalitete, që më janë njësë, jemi në proces. Po s'deshta me përfundu brendin. Mm-hmm. Shtëpia Urtesisë lidhët pak edhe me mu. Sepse përshkak se kisha shtëpi në botu se libri shkollor, Shtëpia Urtesisë, po lidhët me përkthimin e teksteve. Tjetër, për me lidhë me çështjen shqiptare, Urtësia i Urti, o gjaku, oda, mm-hmm. Traditën të ndë më thonë, oda ka qenë një farë institucioni i dijes me qaqë sa kina di. Unë jëmë ekstremisht kunder edhe i luftoj ata që i luftojnë koncept në odës. Dikush më thonë shatar, që ka dush. Në kohën e viteve 60, 70, 80, i ke pas dy modele tipave të shqiptarve. E ke pas model në poshteni albanacë. Ata shqiptarët e burrat mirë, që kanë qenë Jugoslav, apo këta, edhe i ke pas këta katundart e odave. Mm. Apo këta, edhe së di shë, për shembull, rinin kosovare të bohajgare me odë. Kulera. Me gjithë ato, dhe më thonë, ignoranta që i kanë pas, shqiptarët shtypën, a? Tani me thënë vërtetën, odat sot janë bërë pak trendi, po të shohësh për shumë rrjetet sociale, vlojnë, do me thënë, me kange, me lodra, me çiftelia, do me thënë, odat, ku dikur bëheshin kuvendet e burrave. A, po kupten, me natë ko, do me thënë, jenë lodë gjashet, natë ko, jenë bo martesat, natë ko, jenë bo lojrat ndryshme, në atë ko ka post festa, në atë ko mojtë dhe feja. Gjesa të këta Jugosloven, apo kupten,
Te këta po shtenja Albana s'ka post as feja s'ku gjeqa, po kupten. Po qita njëm kunder kësoj qasjes edhe i ragaj shumë u më kap një farë kompleksi kur sulmuot koncepti i odës, po kupten. Se dyqysh edhe mu kon nëse është seni ma banal që ke post u kon traditën tona. Sigur, për shkakun ti e ke për shkakun le ta marrim si shembull për shkakun kënga e Hajredin Pashës, e cila flet për malet e Dibrës. Malet e Dibrës nuk janë malet gjeografike. Malet e Dibrës janë odat e mëdhaja të Dibrës, ata të cilët merrin vendime për Dibrën. Po ne për shembull e kam prej ordhën pe fshatit Tupall, komuna Medvezës. Shoti Tupall ka qenë lokaliteti fundit në Jugosllavi që ka i elektrifikimi atë në vitin 1987. Amo, prej ati venit shkret, ka dollë akademik i Driza Ajeti, ka dollë gazetari maj njoftën Gani Ajeti, ka dollë një pej njerëzë mat njoftën të nëbollit, Agim Ajeti, ka dollë shumë figurat njoftëna, ka dollë Zenel Hajdini prej ati venit, që ka luftu në Shponjë ka qenë Zënë Lajdini. Praktikisht edhe ajo familjarë jemi, nga ona gjyshës, nga ona e nonës babës tem. Kuptoj. Edhe, tashti, me përmenë një fakt tjetër, tashti, do të me përmenë, se jom, aj, Medvegja, shumica banorëve të Medvegjës i takojnë tarikatit Saadi. Unë atë përdeshat pysh jam fakt. Unë nuk jem e tarikate. Po, të kuptoj. Është prezent në informacionin tim Medvegja ka një lidhje të ngushtë me tarikatin Sadi, edhe po, tarikati Sadi si qendër sot është në Gjakov në fakt. Dëgjoj, tarikati Sadi ka qenë me fillim në qendrën e Gjakov, te çamave Sadive në Gjakov, ka qenë parja në Rumeli. Në territorin e Ballkanit, thoshëm. Vilajet për Medvegj kanë marrë në Leskovc. Teqa madhe Sadive në Leskovc. E pe aty të kanë qenë Medvegja me Leskovc. Është shumë interesant, për shkak se Medvegja lidhët me tri komunat Kosovës. Me shatrat të Pëdujevës, Prishtinës edhe të Kamenicës. Në shatrat e Pëdujevës lidhët me shatin Bërvenik, Kalatic, Brain, sepse është Braina ma dhe vogël Medvegj, edhe Braina në Pëdujev. Ka ona Pëdujevë s'ka prezencë tarikateve heq. Ka ona Medvegjë s'ka. Në fshatat e Prishtinës Gollakut janë, do më thonë, Prapashtica, Keqekolla, të teritorit e Gollakut, edhe ka Kamenica është fshatrat Turiqec, Gjyrishec, që janë kufime Medvegjë. Do më thonë, a e më pjesë, edhe një sharem, Medvegja nuk e pjesë e Luginës Preshevës. Lugina Preshevës është term politik. Preshevëa, bujanosit takojnë Karadokut Shkupit. E shenë gju, flasin si të Preshevë, si të Kumanovë, si të Shkupit. Po, e kam pak ma... Pjesë, malsis Gollakut. Medvegja zemra Gollakut. Për shemë, kër i shemë shatrat e... Për shemë, Kalaticja, Brain, folin njëjtë që kur na. Bërvenik njëjtë që kur na. Geografikisht, për shumull, edhe Tropoja i takon Gjakovës për atë punë. Nuk ka lidhja as teritoriale, po është term politik, se mu shpeshë më thojnë për ti Preshevës. Po kur gjënë i duat atë Preshevës, po sigurisht, më respekt. Apo kuptën, e tashti, që kjo ideja që shë spjegova të brendit, jo, ka fillu tash jem të e bo dhe webin, ka me qenë edhe podcast, një podcast, unë ka me folë për histori, për periudhen 680, kër ngritët në pushtet Muavija, deri në vitin 1517, kër Sultania Vësëllimi në betejën e Rajdanijës e merë hilafetin prej me mlukve në Stambol. Është ndoshta mendje madhësi për dikën. Në fakt nuk e më prej mamlukëve, por halifi Abbasit ishte aty domosdoshmë. Në Stamboll. Po, edhe me vdekjen e tij na halife bot Sultan Javuslim.
Nështë ashtë me ndje masi, po unë e sfidoj se cilin person për këtë periud, unë me jo, nuk është, një... nuk është mëndi masi. Personalisht jam qefli historis, po nuk është se kam do një shmënduri. Historinë e me mlukve, historinë mugalve në Indi, historinë e mongolve, fokusë e më kryesor historia e islamin në Evropë. Tjetër. Na do të me kuptu Alban se Kosova, Shqiptarë përgjësia dhe Bosnjakët janë të vetëmit popuj të bardh, evropian, autokton, që kanë pranu islamin pa dhunë. Krejt e kanë pranu pa dhunë, fakt. Po, ne jemi raca vetëme bardh, autoktone, që jena muslima. Në kohën që përjetojmë, ne jena të ndomë teritorialisht për umetit islam. Për mu lidhë me Turqinë, ku është fillon umeti teritorialisht, apo Darul Islam që quhet, na do të mu lidhë me, për marëm Macedoninë si pjesë musliman, do të mu lidhë ja në Bulgari me shku, për, ja në Greqi për me donë në Turqi. Do më thonë, ajna pjesë e Darul Harba, që është me quhet këtë farë, edhe përse këtojnë kontekste të vjetra. Kontekste politike të vjetra. Kontekste politike të vjetra. Thashti, të jere dhe ku me të gjithë forcat krishtere evropiane. Që është kimi a bote me jetu, kanë kime pas e referencë për me apliku një islam që është i pranushëm për qitë venë. Kime marë islamin në Andaluzi, në Sicili, për që ta ordhe me thebi hanefitena, o pranu malet, a vëpëtën, që u konë, edhe na është jemë shqiptarë. Me gjitha ta Andaluzia ka qenë Maliki? Po Maliki, po për thëmë për Balkanë. Kanë qenë Malik, po qka, ka pas edhe Hanefi në Ndelus, ka pas edhe Hanefi, po. Po që medhebi Maliki ka një ndikim për 80% për shohu në juridikcionin francez, të pak të natër të kanunit të Napoleonit, i cili merë shpjegimin e Ibn Derdirit, i cili shpjegon ata që quhet tek mëdhëbi Maliki Muhtasar al-Khalil. Do të thonë është një libër i vogël. Imam Derdiri e ka bërë voluminos, e ka, si thua, kapitalizuar, do të thonë me kapituj. Edhe kur Napoleoni erdhi në Egjipt, e gjeti një jurisprudencë gatshme, ju a dha atyre juristëve, të cilët në 80% të gjërave kanë aplikuar pikrisht Muhtasar al-Khalil të medhebit të Maliki. Kjo është fakt. Jo, unë po du me lidhë diçka. Andaluzi, islami në Andaluzi ishte 800 vjetë. Ishte ushduk. Ska ma. Në Sicili 300 vjetë. Islami në Balkan është 500 vjetë. Alo 800 si ka bu. Nëse ne fillojnë edhe silemi me agresivitet, pa urti, për qëta që u shpia urtësisë, edhe pe i Balkonit largot islami, sepse jena pak, jena të rëthum me ju musliman, është i kontekst tjetër, shikoje numrat që ndonë Shqipni në deklarimin e popullsisë muslimane. Nëse ne fillojnë tashti me një farë agresiviteti, edhe të tregu futi ne e kema Harun Rashidin kretar, apo kupten, e fakt ketër situata ndryshe. As të Harunis janë. Jo, po, në as të kema as Këllëgji Arslan, apo kupten, në nivellin. Këta as të Haxhaxhi nuk janë. Apo kupten, e realiteti jo në dhët mi shiku realitetin edhe na me qenë musliman evropian. Apo kupten, të cilët kontribuin për venin tonë. Na du të me qenë komuniteti që kur flitet për ne, me flit si kur për atë yllin që shëndrit. Mështë me qenë meteori që merë flo, apo kupten, edhe... Që shkryjet me vetë vetën, aty dhe pyjet. Na du të me qenë a yllit të gjithë kanë qef me nejtë me nejtë, kupten. Më konë kultura dominuse. Me qenë zidhja parë, kur fitët për islamin, me fitë a, po kam qefë që kjo më konë, a vëpëtën, në aspekt dijes,
në aspekt zhvillimit, në aspekt kontributit komunitetit, na kena kontribut. Vetëm një pyetje kam në lidhje me këtë, për shembull, nëse do flasim për një lëvizje gjerë kulturore, jo vetëm karakterit musliman, por për të kësaj. Ka mum, okay, un pyetën ta bëj në mënyrë të hipotetike ose në mënyrë të dyshimit, le ta them ashtu. Si mund të bashkohen individet apo grupet e interesuar në mbështetjen e këtij projekti fjalori. Don grupe të cilat janë të ndryshme, kulturave të ndryshme, si mund t'i bashkohen këtij projekti? Don çfarë ideje ke rreth kësaj? Ideja është si Bayt el-Hikmah dhe ideja konvivencës në Andaluzi. Hajde të sjesëm një ide, kontribuim për komunitetin tonë, për vendin tonë. Dikush mundet për shembull, dikush mund me inovacion. A po pëtën? Hajde bisedojnë, a qësh me bo një farë biznisi, me përdor potencialin që ka Kosova, Shqipnia në inovacion, për shembul, edhe qatë potencial që të kryot Bayt el-Hikmah. Së ideja është se sot për shembul individet janë më tepër ka, si që thejnë dhe ti më vërpare, do më të duke pa kriptomonedat, apo duke pa pjesën okay, në materiale. Hajde të shudzojnë alë qëto, që të potencial. Jo, po them kjo pjesa e materializmi, do më të shpesher njeriu futet në këtë pjesë për të përfitu diçka. Ngëm, po dhe, pa një ide, hajde t'i bashkojmë, bro, qëta. O nështë jam ekspert i kësojnë, apo hajde t'i bashkojmë. Apo kupte në përfitojmë mirë komunitetit. Po njëtën ku, për shembull, hajde të mlidhëm të bojmë, a na alo së kemë histori të aman sakt Shqipnisët Kosovës. Hajde të bojmë një histori përbarë. Është interesant kjo në fakt, për shembull, gjatë gjithë historisë botërore, për shembull, histori që mësohen tek ne, fillohet për shembull me, le ta themi, me Mesopotamin periudës para egjiptiane, fillohet me Egjiptin, kalohet tek Greqia, pastaj tek kultura greko-romake, deri tek sundimin bizantin, fillohet me ngritjen dhe rënjen e Skënderbeut ose të feudaleve arbërore etj. Dhe prej aty sikur kalohet me katapult tek pashallarët shqiptar, Ali Pasha Tepelena, Kala Mahmud Pasha, vilajetet shqiptare, një periudhë prej pak a shumë 400 vjetësh, le të themi kështu, domethënë, e cila është paprekur me dorë. Mund citohet ndonjë rast ekonomik, ndonjë zejtari, aty këtu, mi po është paprekur. E që kjo për shembull, na nuk flasëm kur për pushtimet normane që ka ndodhë Shqipni, për pushtimin e Anjuit, për periudën e Bizantit të Shqiptarët. Na s'kema lo një Bizantin një lëgë të famshëm, që folë për Bizantin, edhe ajo kultura jona. Mm-hmm. Të është jo së po folim, po jo, na i nakon që aty, na se më hojmë. Po kjo nuk ndodh vetëm me historinë e Shqipërisë, edhe Evropa, pjesën periudhën e errët që e quajnë Evropa e lë sikur s'ka ekzistuar ndonjëherë. Po i thot e errët për shkak të hartës tyne. E kuptoj. Se çat periudh ka qenë Golden Age në dikon tjetër. Në Andaluzi dhe pjesa lindore. Për shembull, ata merr mendje që Siberia ka qenë populluar me musliman. 300 vjet u kon kanoti Siberisë, ka lulzu në musliman, kërkush se përmenë këtë fakt. Po edhe normalët gjithashtu kur sulmun Spanjën e Andaluzis në atë periudë, dhe më tënë para filimit të rekonkuestas. Vikingët, po. Morën komplet të kulturën dhe ligjit e tyre. Aty sa që mbreti francez u habit, dhe më në shpatën këta. Jo mërë është përshamë mbreti Offa në Angli. Ai që shumë u koni pasionun pas musliman të Andaluzis, ka njës paron me bo me në stil të monedhës andaluziane, shkonja arabe. Bele thunë, si pas libel The Last Islamic History dhe një mjeni inventions, vetëm se ka vdek breti Offa, se pot ishte
gjallë më gjatë, do ta kishte pranuar Islamin si fe zyrtare të Anglisë. Mm. Edhe kishte ndruar këtë rrjedha e historisë. E historisë Evropës, po. Apo kupton? Po, po ka mos interesa ndryshme dhe largësia përmes oqeanit me Spanjën edhe interesat e tjera, të cilat nuk kam lexuar sa duhet çka ka ndodhur që e kam pamundsuar për me bë fen islame, fe zyrtare në Angli, këto me dhona historike, më shumë mi gjet çka po bisedoj. Puna jam është kështu, Alban. Unë pektuit për thras, në ashtë adikujt i do këtë qesharake, kush është kjo me folë, apo këpëtën. Unë jam historian me profesion, e mu më takon qëfar du kërkesa me bo, apo këpëtën. Të i po që të dalimet e mdoje, që të farë divergjensa që së në të nalë kur. Ta është i ka njësë Shqipni i kuranistat, apo këpëtën. Gjithë mund del ka një farë teme, qesharake, të na ka dalë po i ndërton Serbia xhamia. Apo kupton, shumë naive, shumë. Apo kupton. Hajde mo të ndërprejmë që të punë të merrem me sene konkrete. Edhe si komuniteti më i madh që jena, na duhet më zgjat dorën tjerëve. Sepse na jena dora që jep, jo dora që merr. Apo kupton? Hajde të zgjatëm sikur ai vllai i madh që fol me vllain e vogël. Gjithmonë ai vllai i vogël bën probleme. Tan vllaznit vogël. Hajde të zhotëm dorën, hajde bojmë diçka bashkë. Apo kupton? Mos ti na ton kon sulm defanziv me probleme, apo kupton? Bon, në përgjithësi Galdim përgjithësi ke pas reagime pozitive për shkak nga komuniteti shqiptar? Më në the domethënë marrëdhënia jote me Bashkinë Islame ose me domethënë projektet e tua në Shkodër në Dibër ka reagime pozitive nuk, kësaj? Nuk kam fola alo domethënë në përfaqësues të jashtë Kosovës, po me komunitetin Gjakov i kom raporte shumë mira. Me Bashkinë Islame të Kosovës kom raporte shumë mira. Me figurat kyqe të madhe kemi raporte mira, po dhe me profesor të fakultetit Universitet Amerikan që kom pas, e disa profesora nuk për, kom bisedu me ta më kanë ofru për krahje. Të madhe më kanë ofruar. Në sigurisht, përvoja tyre është e rëndësishme në ndërtimin e një projekti. Jemi të ndërtu, nuk është sharu komplet ideja alo. Pa është të vjen ide tjera. Unë kisha dëshirë, do më thënë, unë kisha dëshirë që ta kisha unë ekskluzivisht këtë paraqitje, për para se ta marrin tjerët. Një form konkurence në rrjetet sociale, kjo, me gjitha të, po e them kështu thoj se me shaka. Qërë në kom fillu me studiu për histori që 16 vjetë. Po, të kuptoj. Jo, e kisha fjallë për shpinë e Urtisë. Si ide, Shtepia Urtisë ka njës me projekte kom fillu për 2010-ës. Së pare kom pos grupin 2009, grupi Ala Andalus ka qenë në Facebook. Ku kom njës mas pare me folë për Andaluzinë. Atëherë ka qenë Eduard Thartori, hoxha nga Shqipëria, i pari që merrte me këto tema. E pa ta thirrë shpejtem, e pa të diskutu një ligjerat për Andaluzin. Më pas ta e pa të më themelu me co shokët mi, iniciativa kulturore për histori. Dështej, për shkak se nuk gjendëm gjurë për bashkë. Më pas ta e vazhdu me një farë e një projekt tjetër, nuk përmeni emrin, aty për shkak disa personave që kishin ambicie politike, edhe ambicie dynjes, u presh projekti. Kësaj radhe kum njëzë vetë. Unë këtë njësë nuk jëm të e basë për fam, asë për pare, asë për asë një pik të najvlerë të kësaj bote. Këtë njësë me kum njësë përvec se me arrit knacin për tyrë të zotit madhërum, edhe për hirtë komunitetit. Për derisa i gjithë projekti do të mbetet vakëf për si pasuri e muslimanve, sigurisht do më thonë edhe njeti vetë kuptohet, do më thonë që është për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Nesër, kur të mpytë Zotin, ditë gjykimit, cili ka qenë kontributit për venin, për fejnë, për ato, ka më thonë Bejt el-Hikmah. Në po kuptem që kjo, këtë dhije Makedon për historin, se Zotin e dhije, për të rëvejnë historin nga Andaluzia. Jo, unë fillimisht... Alban, kjo kapuqi kure ngrit në kapela, na e thëmë kapuqi. Po, kapela kure
e ngrit në përfundim studimeve. E ka periudhën rasta me ashtu të shesht. Po. E ka periudhën për Andaluzis. Sepse kur e përfundonin studimin në Universitet Kordobës, do më thonë Universitet Elitar, po fitët si më konë Harvardi, këtë... Oxfordi, i soqëm... Këtë nivelli ka qenë atëhere Universiteti Kordobës, ose i Balermës. Këta e vendoshin në atë farë katërorin një Kurani. Kurani, pse? Sepse mbi çdo dije është Kurani, ja? Zoti na ka vënë. Ai është iniciatori. Zoti na ka vënë dijen te kur jam thënë emrat Idrisit. Ai jam thënë këtë emër. Ademi. Këtë dije do të thonë ne e kem origjinën pe dijes pe Zotit. Çdo dije që zbulojnë atë re deri në kiamet. Ti është ne zbulojmë. Është ne zbulojmë se ajo dije ka qenë te jam thënë emrat Idrisit. Edhe lopë, Ademit alejselam. Ademit po dhe Idrisit që ka zbuluar. Po. Edhe si nebiu i pa. Kjo, me sekularizimin e shkencave u largu Kurani dhe meti vetëm një katrore që s'ka kuptim. Po në këtë botë të sen edhe veshja, edhe veshja. Unë kur e kuptim, kur e kum gjetë se ajo dirigenti atë Shkopin që ka. Ka prejon për Andaluzis. Unë e kumë gjithë që Farabio ka ndërtu një kopje rababa të violinës. Apo kuptën? Dhe më thonë, kur të lezën tani për Zirjabin, në Andaluzia, e është, shpëdi që me folja, apo shpëdi në e varë këntari që edhin me kopë me lezu për historinë e tina. E ke për shumë në Andaluzia dhe atë rebelen, poetën Al-Walada, vajza e ati princit me po dhe më thonë për nivelin e tolerancës dhe i femnës që konë atë ko Al-Walla da ka qenë pashami në Andaluzi edhe për me tregu për dashurit e saj e atjera nuk për bise dhej kjo për lidhët se në shpinë Urtis kanë me pas një vend edhe gjinja femnore për shkak se është bërë shumë një farë veç çdo projekt që konë, jo si më konë një farë komuniteti apo kuptat. Ka me poshtë të korinë e vetë. Unë uroj që mos keq kuptohen disa fanatik që Bayt El-Hikmah me qënëse në originin e sajt e ka prej Mu'tazilitëve mos kupten se ka këtu një farë propagande i atizale në këtë mes. Nuk ka Bayt El-Hikmah ka vetëm metodologji, nuk ka fare lidhje me doktrinën dhe me dogmën. Na nuk ka doktrinë Mu'tazilite kurgjësh. Edhe nuk është, kjo lëvizja nuk është kundër kërkuj. Po pra. Asni hoxhe, kundër asni imami, nuk është kurgjë biloni i ftojtë, gjithë nuk kanë pjesë. Kush do të shikoj kritikën ajo që është në përputhje me rregullat e bashkisë islame ose traditës islame për ndërshekuj. Po, nuk kemi bëjmë asnjë sekt, me asnjë është aman që e tradita që kemi pas dhe tash. Jemi autentik shqiptar, e po të nëcej prapë, që e hermenautikën që kemi pas na dhe që tashti. Nuk ka influencë për jashtë për kërkujtë, krejt i trajtojmë si vlezërit tonë, jemi topëm për çdo kënd, kush do më afru, ka mu respektu totalisht, e dojmë idejnë e debatit, nuk ka me qenë politike, nuk ka me pas dhe më thonë divergjenca politike, s'kina me leju më konë politike, për mu është vlo si kur një përkrasje di Romës, si dikush i Albin Kurti. Në fakt, kjo politika... Ka me pas tendenca me politizu, pa tjetër. Unë ka me qenë, dëmë thonë, ai kundështori maj madhë, që ka me ndalu këto interferime politike. Sëpse s'ka nevoj. Në momenti që hynë politika në kulturë, dëmë thonë, ajo bastardojt si kulturë. Sëpse nuk është më e pasur. Por komtare, është jo farë koncepti e. është edhe përgjësi komtare, jo vetëm... Jo vetëm fitare, për edhe komtare. Po folim për dhe tema, serioze, po folim për bashkema. Pithirën njështë, pjëzotë më dorën njëzë. Do në ti dashi pa dashi, do më thënë, atë ndërën e shqiptarëve për me i bashku me njënitetin, po do në me bo për mes kulturës dhe filozofisë. Gjithë se si. Dhe Bayt El-Hikmah.
Shtëpia Urtesise ka me qenë për mes Urtesise. Sot arri, unë besoj që nuk e... Vizion jam në ashtu nuk e arri, po unë jam shumë i sigur. Se jo, ishala. Sepse Zote... e një qëllimin që kun njës, edhe një vetën është qëllimi parë, edhe i vetëm në ashtu që është puro, është i pasër për i Zotit. A vupten, asë nuk ka, kur ju më përbol me vetën, a vupten, edhe kom qëtë ato, se se cili kur përbolën me vetën, thot për i Zotit, për i zinë aty dhe ashtë klap, e kur ju më përbolën me vetën, e kom po që për një me, që dije, e kom njësë për tyrë Zotit, asë nuk du thonë, asë nuk du hetësi, kush dënë që do me marë, në ja dërzoj, bëj që problem s'ka, a për kuptën, veç du tri kondikta mi pas, më konë vakuf, më konë komunitetit për venin, ideja më hapë në tri qenrat që kemi pas, më s'ku konë politike, se politika si futet e dëmëtën, edhe më s'ku pas interferenca nga jashtë. Më konë puro shqiptare venit tonë, a po kupton? As pas po thonë kem pej Evropës, pej Amerikës, pej vendjeve të lindjes, ne i pranojmë krejt, çu thash, si hani. Po. Që i merr vlerat perëndimore dhe lindore, ishte në han, i diskuton ato, ishte në kontekstin ton shqiptar, ballkanas, evropian modern, edhe vazhdon tutje, po kupton? Galdim. Çto ta ka nga Petri Çarkaziu. Tomlin e nonës e lypa e shmija. Ke lypa së Francës, së Arabis, po e lypëm që ato tonë, në? Apo përsa, qëtojnë ato e lypë që sa? Bëllë mo me hernaft e nonë të ndikimi pej Amerikanëve, pej Evropianëve, ekspertinëve. Tani, jo tësht, jo Arab, jo kjo, jo, që ka është në Arabi pëndërën krejtë. Me më kujtu me këtë tamlin e nënës, më kujtu edhe batuta e madhe e profesor Mustafës, kur i thotë atit gazetarit cilin cull po donë më pijat Francës atë Arabis. Po? Ishte e forta, më kujtu është pak gëzmurë. Petrit e për shembull është arkeolog shumë i njoftën, kush nuk e din. Petrit është edhe ashik i zemrave. Edhe përshëndesim me këtë rast, uroj të shpejti ta kemi edhe në podcast. Po më interesoj kjo për Karahanit një shkrim, edhe zakonisht për me folë për Karahanit, nuk interesoj kërkush, kur peshoj një shkrim i kishë bo për Karahanit. Ta shka dull kjo, po kuptën kjo është këngëtor, e aty ku më po që një shumë mirë këtë farfushën e arkëgjë, edhe historinë një mirë, do më thonë, po me ketë këtë farfigura ku mi ftua, kuptën. Po, edhe kemi bisedu pse ju. Është interesant se në folë për civilizim islam ki gjithçka. Patjetër. Edhe Allah na mundsoft që na me qenë ata personat që e hekëm pluhnin e dijeve që i ka kaplu dijeve civilizimit islam. Mëre vishë një centimeter nëse ma mundësën zote me hekët ati pluhnit të një miknasht. Inshallah çdo gjë me lejen e Zotit arrihet dhe me dëshirë dhe me vullnet pastër. Urojmë domethënë që kjo të realizohet. Unë them se pothuajse për shpinën e Urtesisë e krytëm, nëse ke diçka për me shtu, mundesh me shtu sepse kam diçka për të pyet, diçka interesante për kuriozitet. Okej, jo. Nëse ke diçka për me shtu, jo, besoj që në të ardhmen ta kom prap, edhe se është një proces. Jena të u zhvillu, dhe më thonë, pja Urtesisë të u zhvillu, po për e ti dhe të reja, po për të nuk është finale. Në hapat e po, dhe më thonë, kemi pasë edhe podcast, kome të fëtuo dhe në podcast e më, për të thënë. Se jo. Dhe kemi bisedu shumë tema, kome pasë Mustafa, kome pasë polemika, kome pasë debate, po gjithë mund, dhe më thonë, kome kanë shoza vlazërore, që mësë me eskalu, dhe më thonë... Sigurisht. Jo hard talk. Kaq, për shpinën e Urtesisë. Tashi, unë jam pak kurios, dhe më thonë, për me relaksu pak të temën, me që edhe pak edhe duhet me mbyllë podcastin. Me dvegja, me që ka një tradit tarikatit Sadi, me kjo nuk kupton, dhe më thonë, se
ka një preardhje të tasavufit në Medvegj dhe ti si nipi Medvegjës, duhet kesh paka shumë një farë përzierje kulturore të ke fundit me tasavufin. Ke e nëj farë lidhje, do më thënë, të këtil me tarikatin Sadi me qati, ose me ndonjë qasje tjetër të tasavufit? Qërna, ka shumë keq kuptime për sufizmin, sët. Për shumë, kur folë për sufizmin e të lidhën me shia. Për shumë, ata 12 imamët, ata se në shia heqë. Ata e në suni. E në pasrat Aliut. Për shumë, Aliu e Ibn Ebi Talib, Hasani, Hyseni, Zeinul Abidini, Gjafer e Sadik, Musa al-Kadhim, Ali Rida, Ali al-Hadi, Musa al-Askari, ta në suni. Në botën islame, flamuri i shadetit, flamuri bardh ka qenë imam e vetëve, flamuri zi i Abbasidëve, flamuri i gjelbërt i Ehlil Bejtit. Unë jam kundër aty në ekstremizmave, më shojt shok të pejgamberit Ali Selame, me u ngritë në shkollë të Zotit, Ehlil Bejti, apo kuptan aty në ekstrema që nuk janë. Po në që akum po, prej asë një rive të mija, ka tarikate që në ofër sunive, dhe ka tarikate që në ofër shijave. Ma herët, për shemë, tarikatet nuk kam pira hi, nuk e kam fojnë namazin. Në fakt, të gjitha këto pjeset të savufit, të cilat quen tarikate, me emërtimin tarikat. Po? Pavarësisht, që dikush mund të ketë deviju sot apo nesër. Në origjinë tyre gjitha janë tarikate sunnite, nuk janë shiite. Po, do të thon, komunizmi i ka kthy shehin me pirakije, apo kupton që më smu fale, me tani ka njësë ato ndasit, jo të batini, jo të zahiri, jo të me shej, jo të me uq, para komunizmit shej u kon imam, për shumë fare e fendia u kon edhe shej dhe uq, në gjaku. Jo ti me hoj, jo ti me she, apo kupten. Po që apo du me thonë? Nuk jam tarikat. Jo, ti është po flasim nga aspekti kulturor. Është po. Na du të më konë pak ma tolerant ka shi dhe kultura që në konë. Që kjo ndarjet që në konë njën ka njës pej 99-ës, kur a i farë koncept islamit pej Saudisë, po ardhe nga ka kalzu që nësë shumë konë musliman, po i nga bo 99. Për shambullone, po i kalzej 14 brezat familjes që i nga musliman. O njëm djali i Shefkis, një pja Alis, Aliu i Gjeladini, Gjeladini Ibrahimit, Ibrahimi Ajetit, Ajeti Muratit, Murati Selmanit, Selmani Zenelit, Zeneli Sadikut, Sadiku Zenelit, Zeneli Sadikut, edhe Sadiku i Gerës. Gera ka qenë i krishter, u bo djali ti, u bo syla, u bo musliman. 14 breza. Mashallah. Që shërë islamin 99-ën, kërën 14 breza, e këna pranu islamin. Është muhabeti gjatë dhe është për te diskursit kulturor. Ka, dhe më thonë, përshka këse me luftën në Maricë, betejën në Maricë, islami ka njësë marë për i Bulgarisë, ka Serbia poshtë e poshtë, na jemë pëjtë parëve që ka pranu, na jemë i Fizgash, me të vizë. Për shembul, do fiste tjera ka pranu ma vonë, për shembul, Shaljant, kanë 4-5 brezë, njën 14 breza. Familjarët e nënës tëmë, për shembul, ka pranu vonë islami, që në tardhëm pëj shatit Gjoanaj në Lejsh. Ata e në para 3-4 generata. Do më thonëm 14 generata. Edhe kure kom gjetë në ato luptimet e mija, Sadi janë konë. Tarikati Sadi. Apo kuptan? Tashti. Edhe në konë musliman. Do më thonë, islamit e nash burimor. Është i natyrshëm. Apo kuptan? Nuk ardhë me agjendë. Unë falë në apej 15 jetë. Unë zdia që është alkoholi. Asë nuk di që është të substanca narkotike, di kushtë është asë në besa. Po në që kjo, në prej 15 jetë. Si jo mi dhe më dhonë bëllë, kja kom njësë më falë. Me qëtë koncept, ju më shku në universitet Amerikanë, kom studiu,
E kom pas t'i qarë se në ashtë ta marrë ka ike në atë kohë, për më ka një mu shumë e kultura ndryshe për me mi sharu i detë. Ta një periuda kur kom jetu në Sarajevë, që ato pak kohë se në kom, edhe gradualisht i kom kuptu senet që nuk bën tjetrin fërt me e lëndu dhe me largu se fakin a një. Që shka thonej Muaviju kër i ka dërgu një sahabiju, të Muavin, ka thonë, ashtu nuk jem faraon, e ashtu nuk jem Musa. Edhe na, të njëjtim, si kur këta praktiku, si kur ta jo praktiku, ashtu nuk jem na Musa, ashtu ata nuk jem faraon, edhe njeri kur të përbollet me tjetër, një ka dy parime. Ose dën me transformu, ose dën me kuptu. I një ranti, dën me transformu tjetërin. I menë qëri, dën me kuptu. Tu e kuptu, tu diskutu me tjetërin, ja i botë si ti, ja ti si ja, ja në fakt, thoni, na i natë njëjt. A po përten? Për si ta ne du të me fillu me i zbut dhe paragjykime, me fillu më u afru, edhe me i kuptu senet si normale. Normali me pos mjekër, normal me pas shami, normal me bisedu për fe, edhe në Universitet Amerikan, edhe me një shkollë tjetër, normal me bashkëpunu komunitetet e ndryshme ndërmjet veti, që shtu të arrim ato atëfar harmoninë e vërtet, edhe që ato të njëtën që u konë në mandat. Dere sa të këthejet në një ndërgjegje. Po, kur të këthejet anë se cili, e ko, kjo është ondra jemë, so arrit këtë jetë në dorë të Zotit. Inshallah do arrish me shpinë e urtis, unë uroj gjithë të mirët Galdim, jemi në fund, do më thonë, podcastit, besoj se kemi thënë të pak të në shumisën e gjërave që mund thuhen për kaq minuta, nëse kemi pasur diçka, do më thonë, që dikush nuk e ka kuptuar, letë komentojë, urojmë do me thënë që të japim përgjigje çdo komentuesi. Gjithashtu në description unë do të lë edhe linkun e shpisë urtis cilën drejton Galdim Ajeti, gjithashtu edhe linkun e profilit të Galdimit në Facebook për çdo lloj informacioni që kërkoni ose kontributi që dëshironi mund të drejtoni Galdimit pa asnjë lloj rezerve. Unë jam garant për bashkëpunimin, do në thënë, të paqët dhe dashamirës të Galdimit në këta mes. Pra, në deshtë të vetëm edhe diçka me shtu. Pa tjera. Do me thonë, unë jam të folë veç për histori, nuk jam të folë për fej. Edhe kjo nuk është, kjo një ismem kundër kërkujt. Ose të merë kërkujt që e, të kushjet, të ashtë në asë ulmanë, dhe unë i ftoj për dialog gjithë se cilën. Kush do që dënë me dialogu, i afrona me mesin matë madhe, edhe pa asë një pikë para gjykime. Jo mi gatë që nëse cilën. Nëse loj... Unë nuk besoj dhe me thënë sepse të ketë diçka para gjykim, kur si kjo... Të shkaromi, dhe me thënë që në fillim që më selojmë se ai djalli në detaje, dhe me thënë prekë. E kuptoj. E me një bisedë për caktum, jo kjo ka njës këtu, apo kuptojnë, pas që edhe në të qarome, që së ku ndër kërkujt edhe, kjo ka me vazhdu, ka me ndërtu, ka me pas edhe, unë momentalisht jëmë të diskutu me rrëth 20 profesor profileve ndryshme, shkencave islame, hoxhallar, imamlar, profesor universitar drejtimeve sekulare, sociolog, po, nga gjitha aspektet nuk ka problema jo fare, do më thonë. Edhe janë profesor me renome në Gjermani, në Amerikë, të cilët diskutojmë vazhdimisht, ka kritika tash për atyne, ka, dilema moshën 32 vjeçare, qysh më bo, për shkak se kjo pun është pak edhe rrezikshme se është për jetë parë të bo, a mos për digjet projekti, a më kuptën, por unë i pranej të gjitha me dashamirësinë më të madhe.
pa pikë do me dhonë kështot kritike se cili kush dënë dituria konstruktive është pa konstruktive me dhonë nga dikush apo kuptën në një mjofër unë vetë si pranoj ofendimet ato paragjykimet ato xhelozit apo kuptën që vrejën ai që ai që ka paragjykime dhe ofendime nuk besoj se për kam në veten e tij ndonjë farë dije pra nuk përmban se nuk përmban dijen vetvete po është thjesht një i përcipët apo një i një niveli do më thonë që nuk është nuk i përket diturisë po i përket tjetër shkajt kështu që unë dëshiroj gjithë mirat Galdim vllaj të nderuar shikues unë po e përfundoj me kaq podcastin duke dëshiruar që të kaloni ditë dhe javë të këndshme shpresoj që të takohemi në vazhdim premeje Alban Çulit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Aleikum salam wa rahmetullahi.